kemi dakordsinë e gjithë antarëve të grupit parlamentar për vijuar më tej procedurat e shkarkimit të kryetarit aktual të KQZ-s. Kush është dakord? Socialistët kërkojnë shkarkimin e dy funksionarëve të lartë publik, Klemenc Gurit, pasi sipas tyre ka shkelur ligjin e dekriminalizimit, dhe Agron Kaplanajn, kryebashkiakun e Mallakastrës, pasi është subjekti këtij ligji. Mbështes plotësisht nismën e kryetarit të grupit për të filluar procedurat për shkarkimin e kryetarit të KQZ-s. Së bashku me ekspertët e kryeministrisë, po gjykohet edhe mundësia e shkarkimit të kryetarit bashkisë Mallakastrës. Fakti që ai ka nxjep tezën e Partisë Demokratike nuk e bën as me imunitet ndaj ligjit dhe as hyrgjëresh në raport me veprat penale që ka kryer dhe për të cilat është ndëshkuar. Më herët vetë kreu i KQZ-s tha se në krye të këtij institucioni në asnjë rast nuk ka shkelur ligjin. Vendimet e Komisionit Qendror Zgjedhjeve ka një drejtim caktuar se ku ankimon. Është kolegji zgjedhor dhe gjykata administrative. Në dijen time deri tani që flasim nuk ka asnjë ankimim të tillë. Kështu që fakti që nuk ankimohet do të thotë se në brondësi ai vendim pranohet dhe për sa kohë është në fuqi nuk ka pse diskutohet.